për gjithë njerëzit, unë kam qenë shumë neglizhent në lidhje me kremrat që mbrojnë fytyrën tonë. Madje edhe në plazh, duke qenë që rritur kohës në ujë, nuk para vë krem plazhi, sepse faktikisht nëse ti hyn në ujë, ai s'nuk si thua që ikën efekti. Kështu që të bëjnë kontrole sa të munden për të parandaluar, se jo gjithçka del nëpërmjet analizave të gjakut, por kontrollin vjetor doja sugjeroja patjetër të gjithëve, dhe sidomos zonjave dhe mbas moshës 40 vjeçare ose pse jo edhe më herët të kontrollojnë kancerin e gjirit që është një problem i madh në gjinim femërore, por po aq edhe te meshkujt, se ka raste të rralla apo ka. Pra të përpiqen që të parandalojnë sepse kalon më pavuajtje edhe ke më shumë shanse mbi jetesë.